Që nga 1 janari 2024, të gjitha ta persona që përfitojnë të ardhura nga platformat online do të taksohen. Në këtë mënyrë, parashikohet që të ardhurat nga TikTok, Instagram, Facebook, Google dhe Airbnb, apo në platformat të blerjes së mallrave si Amazon e Alibaba, do të kërkohet që të paguen një tatim mbi të ardhurat në masën 15%. Si pas udhëzimit të Ministrisë së Financave dhe të Ekonomisë, i cili është botuar në fletore zyrtare për të identifikuar këta individ, do të mbështeten mbi pagesat që këto kompani i bëjnë këtyre personave përmes llogarive bankare. Po ashtu, në udhëzimin e publikuar në fletoren zyrtare, është vendosur që të tatohen edhe individët që japin pronat e tyre me qira ditore në platformat si Booking dhe Airbnb, si dhe reklamuesit që paguhen nga platformat e tregtis online si Amazon dhe Alibaba. Deri më tani, këto kategori nuk ishin pjesë e taksimit, ndërsa influencera dhe blogger kanë deklaruar vlera të mëdha fitimi nëpërmjet platformave të tyre. Në udhëzim detajohet edhe taksimi i të vetpunësuarit, ku përfshihen edhe profesionet e lira me të ardhurat deri në 14 milion lek në vit, që do të paguajnë një tatim prej 15%, ndërsa mbi 14 milion lek, tatimi do të jetë në 23%.